Dashur miq të Radios Ngjallja, në shoqërinë e atë Alex Themelko, kemi ardhur në kishën e Heremitëve këtu në Presë. Do të flasim për këtë kishë Heremitësh, por edhe për kishat në përgjithësi të kësaj zone. Atëherë atë Alexi, diçka çfarë dini rreth historisë së kësaj kishe tepër të veçantë të Heremitëve, ku ne vendodhemi dhe vizituam pak më parë? Kjo është një nga kishat më të mëdha Heremite të zonës së Prespës, që ndodhet në territorin e Republikës së Shqipërisë, ku në kufi është me Republikën e Maqedonisë. Këtu jemi në afërsi të kufirit dhe si kish ku jemi ndodhur është kish Heremite, nga më të mëdhat nga katër kishat e tjera, ku ka brenda vendin e kishës kushtuar shën zonjës tonë Hyllvince Shëmërisë. Brenda kishën, si që patash me freske, ku janë ikonografia është larmishme dhe pasur, dhe pasqyrohen tër ndodhit e Zotit tonë Jezu Krisht për shpëtim njerëzimit kur ishte ai në tokë. Janë, kjo kishë ka vlera të mëdha më shumë shpirtërore, për arsye se nga vetë vendi i vështirë, shkëmbor dhe i lartër, të cilët ata asket që kanë jetuar këtu kanë patur një besim të fortë, duke u izoluar nga besimtarët dhe duke u kushtuar tërësisht besimit ndaj Zotit. E veçantë për asketët që kanë jetuar në zonën e Prespës, kanë jetuar rreth shekullit 10 dhe 11, atëherë u bë një lulëzim i madh në zonën e pellgun e zonës së Prespës, edhe kishte kushte shumë të përshtatshme, shkëmbind e lartë, ku i jepnin një mbushje shpirtërore me pesazhet edhe përballë liçenit edhe me bukuritë e radha që i jep natyra e zonës së Prespës. Kështu këta asket, shërbëtor të Perëndisë, fjala asket është njëri që është totalisht izoluar nga komuniteti i besimtarëve dhe përkushtohet thjesht vetëm besimit. Grupimet e këtyre asketëve që kanë jetuar në këtë kishë kanë qenë 1-2 deri në 3 veta, të cilin jetonin, faleshin dhe luteshin. Lutja e tyre ishte rreth 24 orë me pak aktivitet fizik, ku interesant është lart flinin edhe poshtë uleshin për të lutur dhe për të kryer besimet dhe shërbesat fetare që e kishin për detyrë. Ushqimi ishte kreshmor, hanin pak, duke u shqyer me atë që afronte liçeni edhe natyra. Edhe me të vërtet ishin njerëz të shenjtë dhe nga përkushtimi e tyre lan vende të shenjta, të bekuara, me plot hir. Edhe jo vetëm plot hir, po një pasuri të madhe, ku duket vetë edhe lartësia e kësaj kishe eremite ose askete, që është ndarme me tre kate, ku lartësia sa më shkon lartë aq më shumë të ngjallë një lloj frike nga lartësia edhe nga shpellat e saj që ka. Pra është me të vërtet një pasuri dhe është një vend i shenjtë ku çdo besimtar mund të vi si pas mundësive të ti ta vizitoj, të lutet në këtë kishë të shenjtë. Lëndë përmëndin, lajmi mirë, që shpellat eremite janë ndërtuar pak të tërë për karshi liçenit. Dhe të pjesën në madhe janë kushtuar shënëmërisë dhe ungjëllëzimit. Po në përgjithësi e kanë ikonën e shënëmërisë. Kemi një larmi të ndryshme ikonash të shënëmërisë. Dëtimi i këtyre për balë liçenit kanë du më thënje që e shenjë të shënëmëri ndërmjeton në Krishtin për ne mëkatarat dhe liçeni simbolizon lotin e shënëmërisë, që është ka një domethënie shumë të madhe. Vazhdimisht ajo ndërmjeton për mëkatet
tona, dhe si që janë lutur edhe këta asket, edhe ne si shërbëtor të penisi klerik, lutemi për tërë besimtarët tonë dhe për njerëzimit që Zoti Perëndia të në falë, të na shpëtoj dhe të na mëshiroj. Atë Aleksia, mund të na thoni diçka në përgjithësi për zonën e Prespës, ndoshta që nga preardhja e emrit të saj Prespa, apo edhe për gjëra të tjera që do ishte me interes për dëgjuesit e Radios Ngjallja? Zona e Prespës është zonë e dëgjuare e cila shtrihet në juglindje të Republikës së Shqipërisë, ku është zonë e pasur. Të tërë e kanë dëgjuar si Prespë, si zonë të Prespës, por emri i saj duke një çik i çuditshëm. Dhe është më interes për dëgjuesit e Radios Ngjallës ti shpjegojmë për legjendën si ka ardhur emri Prespë. Po, patjetër. Ka dy legjenda për zonën e Prespës, po unë do referohem pak më gjatë. Ajo ndoshta që është më e bukur. Më e bukur si ka marrë emrin Prespa. Po. Me të vërtetë është emri i bukur ku në gjuhën tonë makedonse përkthyer quhet Venitje. Venitje. Venitje dhe nëse në gjuhën në përkthim gjuhën shqiptare quhet Venitje, në gjuhën tonë quhet Prespa. Dhe historia është, legjenda në tregon për këtë histori, është histori e bukur ku Prespa pare rëson ka qenë një qytetërim i madh me dy qytete, qyteti madh siç është Golemgrad, ishulli Golemgradit dhe qyteti vogël është ishulli i Maligradit, ku në këtë qytetërim ka jetuar një mbret dhe një mbretresh dhe kishin një vajzë e cila ishte shumë e bukur. Këtu në Golemgrad. Ky është qyteti i madh Golemgrad. Në ishullin që shikojmë. Po, ishullin që shikojmë, ndërsa në zonën e pustecit, ishullin që pam, ishte qyteti vogël. Ky qytetërim kishte zhvillimin e vet. Dhe siç e përmenda, ky mbret ishte i dashur dhe i donte banorët e tij dhe e kishte të vetë me pasuri, e kishte të bijen e ti shumë të bukur. Ku, mbas, kur ajo u bë në një mosh madhore, ndodhi që ajo të bijen një gjumë. Një gjumë dhe këj gjumë nuk u përmand. Legjenda në thotë që ajo ram në gjumë në mëngjes dhe mbereti, duke u munduar që të zgjonte bashkëmbretëshën, menduan se ajo ka ndruar jetë. Dhe u pikulluan. Dhe atëherë u thirrën të tërë të shërbëtorët e tij për të parë, por nuk munduan. Duke menduar përfundimisht se kjo e bija ka ndruar jetë, atëherë vendosen që ta varrosin. Po në atë periudhë ditë fëmijët e mbretërve varroseshin në shpellat të hapura. Edhe kështu ndodhi, ku mbreti realizovi një ceremoni madhështore, duke stolisur atë si një princeshë vërtet, me tëra florin të qëndisur, me byzylyk, me vlerë, me fustan të bardhë, të rregulluar, ku atë e varros në një shpellë të hapur. Dhe kishte tre shërbëtor të cilët e kryenin shërbimet e këtyre të thjeturve. Mirë po, këta tre shërbëtorët kishin një lakmi për florind, për të marrë florind. Dhe thurën një plan se si të vinin edhe që t'i mernin florind qupës mbretit. Dhe i mesmi cili ishte kryesor në organizimin e këti plani, i thot të parit që ti ajde që të vish më orën 12, ndërsa të voglit fari i thot ajde të vish në orën 1 të natës. Dhe kështu ndodhi kur erdi ai i mesmi që kishte qelset për të hapur atë shpellën, u fut brenda. Erdi i dyti dhe këta të dy filluan që ti e nxorën nga vendi ku ishte, ku
preshe çupa dhe mundoheshi të nxjerrin buzulikët. E nxorën buzulikët, mirë po nuk arrinin të nxjerrin zinxhirin e artë që kishte qëndisur në qafë, dhe në momenti që deshin të ta të hajqnin nuk mundoheshin, njëri nga këta shëptorët që merishin me varët, merë thikën për t'ja prerë qafën, që t'ja nxjerë, për t'ja nxjerë atë zinxhirin e prefluriri. Në atë moment vjen ky i vogli, shërbëtori i tretë, kur futet ky trembet dhe në moment bie koka e çupës dhe ajo përmendet, vjen në vete dhe rrjedha vazhdon se si ajo ju lut atyre që ta lënë të gjallë, se nuk do t'i dregoj mbretit. Legjenda vazhdon pastaj ku kjo shitet si robe dhe mbas disa vitesh prap kthehet si rob, kthehet në qytetin e saj, po kishte një pëkdhim të madh duke menduar që t'i shfaqeshe prindërve të saj. Dhe kështu ndodhi, e mori guximin një ditë ku ajo vajti përpara dyerve të mbretit duke e kërkuar mbretin takonte, e pret atje një ushtar të mbretit, i thot që unë dua të takoj mbretin. Edhe kur vajti të takoj mbretin, i thot që mbreti ju jeni të pikulluar dhe pikëdhimi juaj unë e di, që juve e ku humbur një vajza juaj. Po vajzën tuaj unë e di ku është. Dhe mbreti pyeti ku është. Edhe ajo përgjit që unë jam mbreti. U të merua dhe u tërbua nga kjo përgjigje që i tha kjo vajz, dhe i tha kjo u lut, i tha unë do të vërtetoj që jam vajza juaj, kam dëshmitar të cilët vetëm do t'ju lutesha me garanci që të mos i ndodhin asgjë atyre dëshmitarëve. Edhe kështu ndodhi, atë ajo e vërtetoj, i thiri dëshmitarët, ku në fund ishtë një gëzim i madh për mbretin që u ringjall, u gjet çupa e humbur dhe u bë një gëzim shumë të madh në pritërinë e tij. Kjo është pak a shumë për legjendën dhe për hir të kësaj, me që ajo u veniti dhe u ngjall për së dyti, ju vendos emri i zonës për nder të kësaj vajze të bukur të mbretit, Prespa. Histori shumë e bukur kjo, atë Aleksi. Jemi në kishën e eremitëve këtu në Prespë. Atë Aleksi, kjo është nga kishat e vjetra, siç ju na folët pak më parë, por ne do donim të dinim diçka dhe rreth kishave dhe tempujve të tjerë të krishterë në këtë zonë ku ju banoni. E përmenda që zona e Prespës ka është zonë e bukur, e begatme, me shumë shpella eremite, 4-5, të cilës janë pak a shumë identike me këtë, po kjo është më e madhe. Kemi dy ishujt, ku ishulli Golem Gradit, që kemi përkëshi neve, është ishulli ku ndodhet kisha e Shëmpjetrit. Nërsa ishulli Mali Gradit, ndodhen dy kisha, është kisha e Shënëris, që është shekullit 13, dhe si për është kisha e Shënpavlit. Kjo të regon, i është përkushtuar dy apostujve, apostuj Pjetëri, ishulli madhe, dhe apostuj Pavli, ishulli i vogël, dhe cep në cep kemi konizma, kemi plot kisha. Duke filluar që nga në fshatrat e zonës së Prespës, që nga filluar nga fshati më lartë që kufi me Greqin, atje është fshati Ceres që ka kishën kryesore të fshatit, kisha e Hyllindësës, kushtuar fjetjes Hyllindësës, ose që themi neve, Bogorodica Golema. Pastaj kemi, është një konizmin e Shënilijës, vazhdojmë pastaj me fshatin Zaroshk. Në fshatin Zaroshk kemi dy kysha, kisha kryesore është e Shën Apostujve Shënpjetër dhe Pavlit dhe kisha e Shënkollit. Pastaj vazhdojmë me Pustecin si fshat më i madh, ku kemi atje dy kisha, kisha e Kryengjit Mikail, ku e pam dje, dhe kisha e Shën Thanasit. Kemi kishën fshatin e Lajtizës, ku kemi kishën e Lajtizës, dhe vazhdojmë me fshatin e Djellasit, ose Shulinit, si që quajmë neve, ku ka edhe atje
kisha e qendrës së fshatit, kisha e Shëngjergjit, ndërsa e kishës së fshatit të vjetër kemi kishën e Shënkollit, vjen pastaj në një Gollomboç, kemi prap dy kisha, kisha qendrore e fshatit, kisha Ungjëllëzimit dhe kisha në hyrje që është kisha e Shëngjergjit. Në Goricën e vogël kemi kishën e Shëngjergjit, si është fshat i ri i më vonshëm, dhe kishën në Goricë e Madhe kemi kishën e Shënt Dimitrit, mirë po kemi midis kishë Goricës së Madhe, Goricës së Vogël, në Goricën e Mesme ku është një fshat i ri, kemi janë rënoja të një manastiri të hershëm të kishës së Shënt e Premtes. Pastaj vjem edhe në këtë fshatin Tuminec, se Kallamas, i cili ka dy kisha, kisha e vjetër e Shënt Dimitrit dhe kisha e re qendrore e Shën Nikollit. Përmenda pak a shumë ka dy kisha në fshat, për arsye se çdo fshat të zonës së Prespës ka historikun e vet, i cili kanë levizur njëri nga një vend në vend tjetër, për arsye se të fshatrat janë vendosur në buz liçenit, në pran liçenit, ku si mas historikut të zonës së Prespës, neve kemi në tregon, historia ka treguar që liçeni ka patur levizjet e ti mbi sasin e ujt. Kur ka ardhur liçeni, kaluar atë nivelin, i ka zënë shpit dhe banorët janë detyruar që të largohen nga vendi tyre. Historia na tregon mi vjeçare, të cilët banorët do një tregonit të jeni sa më lark në liçenit, që të mos kishin problemet nga përmbytjet. Mirë po, kur prap binte niveli i ujit të liçenit, ngeleshën rënuat e kishës dhe besimtarët nga besim që kishin i rindërtonin ato kishat që ishin të shkretuara. Liçeni Prespës ka një gjatësi rreth 3 milion vjet, i pasur me faunën, florën, me shpendët e ndryshme, ku simboli i shpendi që simbolizon zonën e Prespës është shpend pelikani i bardh dhe pelikani kequrel, të cilët janë në mbrojtje të parkut kombëtar. Dhe simbolin nga të peshqit më të mëdhenj është krapi i liçenit të Prespës, që është një ndër peshqit më të shishëm dhe të rrallë, cilët e frekuentojnë shumë turistë që vinë. Pra, kjo është në përmbledhje të gjithë të historisë Prespës. Prespa është burim i pashtersëm të historisë saj, të qytetërimit saj, të vlerave kulturore, vlerave shpirtërore, të shpellave eremite, të cilët kishave, të cilët e zbukurojnë. Edhe është një vend turistik i cili nga shteti shqiptar ka rreth që nga viti 2000 është pasur park kombëtar për vlerët e tij që mbart edhe është mbrojtje. Edhe janë disa specie peshqish, pemësh të cilët janë mbrojnë me lig. Kjo është Prespa jonë e bukur, që janë thurur shumë këngë, himne, edhe cilën bukurin dhe e saj sa vjen edhe e shton. Edhe çdo turist i uaj që vjen, mahnitet edhe dashurohet mbas kësaj bukurie të Prespës sonë. Prespa jonë është Prespë e bukur, e virgjër, e pastër, ma herë të pastër që jep gjithçka për atë vizitor që viziton, njëkohësisht për çdo besimtar. Kjo është Prespa jonë, Prespa e bukur. Në fakt, atë Aleksi për neve ishte një kënaqësi dhe një bekim i veçantë që në këtë emision, në këto ditë që qëndruam këtu tek ju, patëm mundësinë të pavarësisht lodhjes së punës, të mos e ndjenim realisht këtë lodhje në thelbë. Kjo për faktin, përveç se ishim në shoqërinë tuaj, në vëllazërinë tuaj, por edhe për faktin që vizituam kisha dhe u njohëm me një traditë krishterë ortodokse që për mua personalisht ishte thuajse e panjohur. Dhe do doja ta përfundoja pikërisht këtë intervistë, por edhe këtë le të themi ekspeditë mediatike dhe këshillën dhe mendimin tuaj, sepse shohim që gjithë kjo pasuri kishtare, jo vetëm në presë, por po thua se në të gjithë vendin tonë, në Shqipërinë tonë të dashur, gjithë këto kisha, gjithë këto tempuj të krishtera, qofshin të vjetra, qofshin të reja, me kontributet e kryepiskopit Anastas, të bashkëtorëve të tij, apo qoftë me kontributet e vetë besimtarëve,
lind gjithashtu dhe një nevojë për t'i ruajtur ato. Ashtu siç e that edhe ju, Aleksandër, na lind nevoja që këto tërë pasuri, këto kisha, eremite, duhet me mundësi tona që kemi, me edukimin e brezave që t'i ruajmë, t'i mbajmë, së është një pasuri e pa imaginushme, një pasuri kaq e madhe, sa me të vërtet duhet t'i ruajmë, përësue se ata e tregojnë historinë tonë, besimin tonë e forcojnë. Dhe ne, si shërbëtor të Zotë, si klerik, e këndim të nevojshme vazhdimisht që të kujdesimi për këto kisha edhe këto shpela, në ato mundësi që kemi, edhe bëjmë apel thirje edhe besimtarëve, edhe njerëzve të ndryshëm që të ndihmojnë për të ruajtur, të jenë të vetëdijshëm, kushtojnë se janë pasuri të radha të lënë nga paraardhësit tanë. Dhe është një bekim për ne dhe për gjithë besimtarët. Faleminderit edhe një herë dhe bekimin tuaj. Paçi bekimin e Perëndis dhe kalofshit ditë të bekuara.